Credins Online. Si të hap depozit pa afat online në Credins Online. Hyni në Credins Online duke u identifikuar përmes kodit tuaj PIN, fingerprint ose Face ID. Klikoni ikonën lart, profili, dhe klikoni aplikimet. Zgjidhni opsionin hapje depozite pa afat online. Automatikisht ju shfaqet emër mbi emër i klientit. Klikoni butonin depozit pa afat. Zgjidhni valutën e depozitës që kërkoni të hapni. Plotësoni arsyen e hapjes së depozitës në fushën përshkrimi. Pranoni duke klikuar butonat që nuk keni indicio FATCA, akses në e-banking për këtë depozit në mënyrë që të kryeni veprime me të, termat dhe kushtet. Klikoni dërgo. Konfirmoni transaksionin tuaj. Hapja e depozitës suaj të re pa afat online u krye me sukses. Kujdes! Pas hapjes së depozitës pa afat, në mënyrë që të aktivizohet, në depozitën pa afat duhet të kalohet të paktën balanca minimale. Credins Online. Personalisht për ty.